Përshëndetje për shikuesit e televizionit DTV. Jemi në qytetin e Pushkosovës dhe këtu kemi dalë me pyet qytetarët se a është më mirë një moshuar të jetoj vetëm apo në shtëpinë e plagjve. Unë mendoj se më mirë është në shtëpinë e plagjve. Por arsye? Po, aty do ta ketë një shoqërim tjetër që është shumë domethënës për një të moshuar. Kur ka pranë moshatarët e tij, ai me siguri se do të ndjehet shumë i shëqërum, jo i vetëmuar si kur po të ishte në shtëpinë e ti ose në banesën e ti edhe të jeton të i vetëmuar. Në shëqërimet e tjeret, ai do të ndjehej shumë me i relaksuar, shumë më mirë, do të bisedante, do të shëtiste, do të luante, shavë ose lojrat që atyre do të pëlqenin dhe kështu, ai do të ndjehej shumë më mirë. Më mirë me tu vetë, nëse i ki kushtet, zori të qënë edhe ndet të hasmë. Edhe në qashtë. Ashtë më mirë një moshuar me jetu vetëm, apo në shtëpinë e plegjve? Shtëpinë e plegjve. Për arsye? Për arsye, si qësh me jetu vetën aj. Rëdzuhet, s'ko që hanë, s'ko që apinë. A me ndonjë që është më mirë një moshuar të jetoj vetëm, apo në shtëpinë e plegjve? Nëse kushtet janë të mira në shtëpinë e plegjve, pse jo dhe në shtëpinë e plegjve? Masë s'ka me kanë me jetu, është vështirë mendoj për një plak me qenë vetëm. A me ndoni që është më mirë një moshuar të jetoj vetëm, ja, apo në shtëpinë e plegjve? Ja, me mirë me rëthmi, me reme. Po në rrasë që nuk e ka kërkon, a me jetu vetë, a në shpit plegjve? Jo, valoj vetë, ma mirë se në shpit plegjve. Se? Ma mirë në vendë tonë. Mirë një moshuar të jetoj vetëm, apo në shtëpinë e plegjve? Shtëpinë e plegjve, ma me siguri. Për ka siguri më të madhe, ka shërbime të shëndetësore, gjitha tjera. Gjitha të mjetë. Qysh, ky shteti në aspekt nuk po interesohet për të moshuarit. Vetëm i lënë në rrugë në mëshirën e Zotit. E shtëpia e plegjve është më e arsyeshme për mua, sipas mendimit tim. Edhe shumë mirë. A mendoni që është më mirë një moshuar të jetoj vetëm apo në shtëpinë e plegjve? Veton? Po. Jo, mirë nuk është hiç. Apo në shtëpi të plegjve me jetu? Cila është gjëja më e mirë? Së përdi që ka me thonë, vëlla, artë ku e keqe për pleqë shumë. Se rinia po janë zanon me puna, me obligimet veta, po... A ma mirë me jetu vetëm, apo me jetu në shpit pleqëve? Ma mirë në shtëpi të pleqëve, shumë ma mirë. Kë kanë kujdesin vetën, që kanë një pikoj s'ka kush mjë qitë, që shjetohet vetën, shumë ma mirë në për shtëpijat pleqëve. Shumë me jetu vetë, a në shpit plegjve? Ja, në shpit plegjve ma mirë, sa tje kujdeset dikush për to. E në shpit vetë, s'ka kush kujdeset për to. Mas mirë me jetu me pasorët, edhe në banesë dhe shpit vetë. Në rrasë që nuk e ka kërkom për i familjone? Po, sigurisht, ma mirë në shpit plegjve. Për arsye? Për arsye, se të më honë, s'murës me shërbyë, me mu shi vetë, mu pastru vetë, ato të gjëna. Jo, vëllohë, për me, si pas mendimin të ma mirë në shpit plegjë, pa rrjet vetën. A të e kanë kujdesin në atë? Po, që, a, me le tash të kjo hali kastrati që është me kushtet mija me tëna. Muzika.